Përshëndetje, vëllezër dhe motra. Është tërësisht për shkak të hirit Perëndis që kemi mundësi të bëjmë pikërisht këtë gjë sot, që të kemi mundësi të adhurojmë atë së bashku. Është një kujtesë që ne lartësojmë një Perëndi i cili është sovran, i cili bashkëvepron të gjitha gjërat për të mirën tonë dhe për lavdinë e tij. Dhe është pikërisht kjo çfarë apostulli Paul na kujton tek Romakëve kapitulli 8, vargjet 28 deri në 30. Dhe dëgjoni çfarë ai thotë. Dhe ne dimë se të gjitha gjërat bashkëveprojnë për të mirë për ata që e duan Perëndin, për ata që janë të thirrur sipas qëllimit të tij. Sepse ata që ai i ka njohur që më parë, edhe i ka paracaktuar, që të jenë të ngjashëm me shëmbulltyrën e birit të tij, kështu që ai të jetë i paralinduri në mes të shumë vëllezërve. Dhe ata që ai i paracaktoi, edhe i thirri. Dhe ata që i thirri, edhe i shfaqsoi. Dhe ata që i shfaqsoi, ata edhe i përlëvdoi. Amen. Perëndia ynë është sovran dhe ai i bashkëvepron të gjitha gjërat për të mirën tonë dhe për lavdinë e tij. Për të gjitha ata që e duan atë dhe janë thirrur sipas qëllimit të tij në Krishtin. Le ta lartësojmë Zotin dhe shpëtimtarin tonë. Le t'i japim lavdi atij. Vesh me fuqi që të bëj që është e drejtë.
që shpirtin
kujt ma lart, t'falimnderit, se mimi atit krejtësisht të knaq, t'falimnderit, armiku yt dikur, tash në kryes me ty, t'falimnderit. Apostoli Paul gjithashtu te Kolosianëve, kapitulli i parë, vargjet 15 dhe 16, ndërsa janë vargje të mrekullueshme që përshkruajnë se kush Krishti është. Dëgjoni çfarë thot. Ai, pra Jezu Krishti, është shëmbëllesa e Perëndisë së padukshëm, i paralinduri i çdo krijese, sepse në të u krijuan të gjitha, ato që janë në qiejt dhe ato mbi dhe, ato që duken dhe ato që nuk duken, frone, zotërime, principata dhe pushtete. Të gjitha gjërat janë krijuar me anë të Tij dhe ndaj Tij. Të gjitha gjërat janë krijuar dhe ekzistojnë për lavdinë e Tij. Të gjitha gjërat që ai bën janë për lavdinë e Perëndisë. Ne jemi krijuar, shpëtuar dhe ekzistojmë për lavdinë e Jezu Krishtit. Le ta lavdërojmë atë. Gjithashtu vazhdoj t'ju kujtoj, ndërsa përgatitemi për të kënduar këtë këngë së bashku, për të reflektuar se çfarë fryma e shenjtë po bën në neve në këtë kohë, çfarë Perëndia pra është duke përmbushur. Ju kujtoj lidhje me ofertat, që siç e thamë edhe janë e kaluar, pra është e mundur që t'i ndani mënjan dhe kurdo që ne do të rikthehemi përsëri të gjithë së bashku, të mund t'i ofrojmë ato të gjitha për lavdinë e Perëndisë. Le të bekojmë besnikërinë dhe mirësinë e Perëndisë dhe bashkësinë e Tij në ne. Fryma e shenjtë e Perëndisë banon në neve. Amen. Shpirtin ti
gjithë bota Krishtin të shikoj. Lutjet lartë ngrihen erë mirë, në plot punë të Hirit në drejtë, të bashkuar një në dashuri, që gjithë bota Krishtin të shikoj. Mirëmëngjes, përshëndetje vëllezër dhe motra, përshëndetje ju gjithë të tjerë që po na ndiqni gjatë kësaj kohe, dhe shpresoj dhe lutem që të gjithë ne po vazhdojmë të fokusohemi te Zoti, po fokusohemi te fjala e Tij, po fokusohemi në lutje. Di që na mungon koha jonë së bashku si kish, por kjo është çfarë Zoti ka për ne në këtë kohë, kështu që le të vazhdojmë të kemi besim tek Ai. Dhe të shikojmë se çfarë Zoti do të bëjë për në jetën tonë përmes kësaj kohe. Le të kalojmë tek lajmërimet që kemi për sot. Lajmërimin e parë tashmë unë përmenda, le të vazhdojmë pra të lutemi për situatën, le të vazhdojmë të lutemi për shpëtimin e njerëzve, lutemi për njerëzit që janë në nevojë, lutemi për gjithë njerëzit që janë duke përballur me virusin, për njerëzit që kanë humbur familjarët e tyre. Le të lutemi gjithashtu për njëri tjetrin, pra është një kohë që vërtet ne kemi nevojë të lutemi si trupi i Krishtit. Pastaj lajmërimi tjetër i rëndësishëm është që siç e dini ne kemi qenë duke folur për orën e rritjes dhe pajisjes së kishës gjatë kësaj kohe. Kam menduar se mund të fillojmë një seminar të veçantë gjatë kësaj kohe. Do të fillojmë çdo të diel në orën 17 live në Facebook te faqja e Kishës Hirit, dhe tema e këtij seminari do të jetë si të gjejmë dhe të njohim vullnetin e Perëndisë. Si na drejton Perëndia. Kjo është një temë mjaft e rëndësishme, një temë që është debatueshme shpesh mes të krishterëve, kështu që ju ftoj që të ndjekim këtë temë së bashku, të mësojmë çfarë mëson fjala e Perëndisë në lidhje me këtë temë të rëndësishme. Pastaj më lejoni t'ju kujtoj në lidhje me grupet e vogla, ne vazhdojmë të mblidhemi në grupet e vogla përmes platformave të ndryshme të internetit, kështu që ju inkurajoj që të vazhdojmë të mblidhemi, të gjejmë kohën e përshtatshme për secilin grup dhe të marrim pjesë, të bëjmë gjithçka që kemi në dorë për të marrë pjesë, vazhdojmë të inkurajojmë, nxisim njëri tjetrin, mësojmë nga njëri tjetri nga fjala e Perëndisë, prandaj ju ftoj të ndiqni rregullisht këto takime. Pastaj gjithashtu gjatë javës ne përpiqemi përveç grupeve të vogla të kemi edhe mënyra të tjera si mund të inkurajojmë njëri tjetrin, komunikojmë me njëri tjetrin gjatë javës, kështu që do të qëndrojmë të informuar përmes WhatsAppit, përmes Facebookut apo mënyra të tjera, edhe ju inkurajoj gjithashtu që të marrim në telefon njëri tjetrin, të pyesim se si jemi, çfarë po ndodh në jetën tonë, çfarë mund të lutemi, çfarë mund të jenë nevojat, kështu që ju ftoj që të jemi trupi i Krishtit me njëri tjetrin në këtë kohë të veçantë. Dhe lajmërimi i fundit është në lidhje me këshillimin biblik, është një lajmërim tashmë që ne pothuajse lajmërojmë çdo javë, por është mirë që të kujtojmë përsëri që nëse keni nevojë për këshillim nga fjala e Perëndisë, jeni kaluar një kohë vështirë, njihni dikë që ka nevojë, ne jemi të gatshëm që t'ju ndihmojmë. Kështu ju e dini tashmë numrin tim, mund të komunikoni me mua dhe patjetër që ne mund të lëmë një kohë që mund të flasim. Faleminderit, këto janë lajmërimet që ne kemi për sot. Le të kalojmë te leximi i shkrimit dhe sot do të lexojmë nga Psalmi 27. Kështu ju ftoj të hapni Biblën te Psalmi 27. Zoti është drita ime dhe shpëtimi im. Nga kush do të kem frikë? Zoti është kështjella e jetës sime. Nga kush do të kem frikë? Kur njerëzit e këqij, armiqt dhe kundërshtarët e mi më sulmuan për të ngrënë mishin tim, ata vetë u lëkundën dhe ranë. Edhe sikur një ushtri të dilte kundër meje, zemra ime nuk do të kishte frikë. Edhe sikur një luftë të pëlqiste kundër meje, edhe atëherë do të kisha besim. Një gjë i kërkova Zotit dhe atë kërkoj: të banoj në shtëpinë e Zotit tërë ditët e jetës sime, për të soditur bukurinë e Zotit dhe për të admiruar tempullin e Tij. Sepse ditën e fatkeqësisë ai do të më fshehë në çadrën e Tij. Do të më fshehë në një vend sekret të banesës së Tij. Do të më lartojë mbi një shkëmb. Dhe tani koka ime do të ngrihet mbi armiqtë e mi që më rrethojnë.
dhe do të ofroj në banesën e tij flijime me brit magazimi. Do të këndoj dhe do të kremtoj lëvdimet e Zotit. O Zot, dëgjoj zërin tim kur të thas ty. Ki mëshirë për mua dhe përgjigj mu. Zemra ime më thot nga ana jote. Kërkoni fytyrën time. Unë kërkoj fytyrën tënde, o Zot. Mos ma fshi fytyrën tënde. Mos e hidh poshtë me zemrim shërbëtorin tënd. Ti ke qenë ndihma ime. Mos më lër dhe mos më braktis, o Perëndi i shpëtimit tim. Edhe sikur babai im dhe nëna ime të më kishin braktisur. Zoti do të më pranonte. O Zot, më mëso rrugën tënde dhe më udhëhiq në një shteg të sheshtë për shkak të armiqve të mi. Mos më braktis në dëshirat e armiqve të mi, sepse kanë dalë kundër meje dëshmitar të rrem, njerëz që duan dhunën. O, sikur të mos ishe i sigurt të shoh mirësinë e Zotit në dheun e të gjallëve. Ki besim të madh te Zoti, i fort, ki zemër, ki besim të madh te Zoti. Kjo është fjala e Perëndis për ne sot. Le lutemi së bashku, le të shkojmë përpara Perëndis në lutje nga aty ku jemi. Ati dashëllor, ne të lavdërojmë ty si Perëndia dhe Ati ynë qiellor. Ne të lavdërojmë ty sepse ti në mëshirën dhe në hirin tënd të madh na ke dhënë jo atë çfarë ne meritojmë drejtësisht, por na ke shpëtuar përmes birit tënd të dashur, Jezu Krishtit, shpëtimtari dhe Zotit ton, që ti e dërgove në botë për shpëtuar ne mëkatarët. Të falenderojmë dhe lavdërojmë sepse ti je Perëndia ynë sovran që bashkëvepron të gjitha gjërat për mirë, për të mirën tonë dhe për lavdinë tënde. Ne të lavdërojmë se ti ke në kontroll të plotë gjithçka që është duke ndodhur. Dhe ti ke lejuar dhe lejon gjithçka për të mirën tonë, për shënderimin tonë edhe për lavdinë tënde të përjetshme. O atë ne të lutemi që me hirin tënd ne do të vazhdojmë të rritemi në njohjen tënde, do të vazhdojmë të rritemi në besim tek ti, ne do të mësojmë më shumë të varremi tek ti, më shumë do të mësojmë të varremi te fjalët jote, te premtimet e tua, dhe ne të lutemi që ti do të forcosh besimin ton në këtë kohë, te fjala jote do të rritemi në qëndrueshmëri tek ti, do të rritemi në shpresën që kemi tek ti, do të rritemi në dashuri për ty, në dashuri për njëri tjetrin, do të vazhdojmë të rritemi në dashuri për njerëzit e tjerë. Na mëso Zot se si të duam me dashurinë tënde sakrifikuese që ti na ke dashur në Krishtin, edhe të duam dhe të tjerët si vetveten. Na jep mundësi që të shpallim ungjillin në këtë kohë. Njerëzit kanë më shumë se çdo gjë tjetër nevojë për një shpëtimtar, kanë nevojë për Jezu Krishtin. Lutem o Zot në mënyrë të veçantë për familjarët tanë, për të afërmit tanë, hapi zemrat e tyre ndaj fjalës tënde, ti je shpëtimtari, ti je Zoti që shpëton. Kështu që lutemi o Zot që ti do të vazhdosh na përdorish neve për lavdinë tënde. Lutemi për rizgjimin e kishës së Hirit, lutemi për rizgjimin e kishës tënde në Shqipëri, në Evropë dhe në mbar botën. Lutem o Zot që ta përdorësh këtë situatë në jetën e kishës për rritjen e saj. Ne lutemi për gjithë njerëzit në vendin tonë, lutemi që gjatë kësaj kohe njerëzit do të reflektojnë se çfarë është e rëndësishme, të reflektojnë për marrëdhënien e tyre me ty, nevojën që kanë për një shpëtimtar. O atë ne të lutemi për gjithë kishën tonë, për gjithë besimtarët që janë të cënushëm nga ky virus, për gjithë ato që po luftojnë me shëndet, probleme me shëndetin, lutem që ti ruash, ti mbrosh, kujdesesh për shëndetin e tyre, edhe lutemi o Zot për gjithë ato që kanë nevoja, lutemi ne që do të jemi si trupi yt, trupi i Krishtit, që kujdesemi për njëri tjetrin, edhe lutem o Zot na jep hir të jetojmë me dashurinë tënde. O Ati dashur ne qiellor, ne kërkojmë edhe mëshirën tënde dhe hirin tënd për gjithë njerëzit që kanë humbur të dashurit e tyre. Lutem o Zot ngushëllosh zemrat e tyre dhe lutem o Zot që ato gjejnë forcë tek ti, por mbi gjitha që kërkojnë shpëtim tek ti. Ne lutemi për pendimin e mbar njerëzve në këtë vend dhe kthimin e tyre tek Perëndia. Ne o Ati dashur qiellor të falenderojmë që je Perëndi, edhe që ne mund të vim tek ti në çdo kohë, në çdo gjë, dhe lutemi në mënyrë të veçantë edhe për frenimin e këtij virusi, ne lutemi o Ati dashur që ne do të kthehemi në normalitet, por megjithatë u bëft vullneti yt, ne lutemi që ti do ta përdorësh këtë situatë siç ne jemi lutur tashmë për rritjen tonë, dhe ne lutemi o Zot gjithashtu duke të falendëruar për gjithë mjekët, për gjithë infermierët, duke të falendëruar për gjithë policët, ushtrinë, duke të falendëruar për
presidentin, për kryeministrin, për parlamentarët, për gjithë organet e tjera drejtuese, edhe falenderoj që ti na shërben përmes tyre dhe kujdesesh për neve, edhe lutem o Zot të japësh urtësi atyre gjatë kësaj kohe se si të drejtojnë vendin sa më mirë për të mirën e njerëzve. Edhe gjatë kësaj kohe tani o Ati dashur, lutem edhe për fjalën tënde, lutem që të na flasësh përmes saj, lutem ta zbulosh vetveten dhe vazhdojmë të rritemi përmes saj. Të kërkojmë këto gjëra në emrin e çmuar të birit tënd të dashur. Amen. Le të kthejmë tani vëmendjen tonë tek fjala e Perëndisë. Edhe dua që të filloj si gjithmonë me disa pyetje. Si të kuptojmë ngjarjet e ditëve të sotme? A jemi ne të hutuar me gjërat që janë duke ndodhur gjatë këtyre ditëve? A jemi të shqetësuar? Apo pyesim ne në veten tonë, ku është Zoti? Çfarë është Zoti duke bërë? Çfarë është duke ndodhur? Si ta shikojmë atë me syrin e besimit? Pra si ta pajtojmë atë me gjërat që ne besojmë? A ka një përgjigje fjala e Perëndisë për çfarë është duke ndodhur? Jeta e besimit ndeshet me shumë problemeve të llojeve të ndryshme, dhe Bibla, fjala e Perëndisë, nuk na premton që ne si njerëz të Perëndisë, si pjesë e popullit të Perëndisë, nuk na premton që ne do të kemi një jetë pa probleme dhe pa vështirësi. Ne në fakt, siç ne të gjithë dimë, kemi një kundërshtar të madh të shpirtrave tonë që ai është vazhdimisht aktiv në botë dhe qëllimi i tij më i madh është që të na dekurajojë neve dhe nëse është e mundur të na bëjë neve që të mohojmë besimin tek Perëndia. Ai vjen te ne me tundime të ndryshme, me mënyra të ndryshme, në çdo lloj mënyre që të minojë besimin ton tek Perëndia. Bibla na tregon qartë pra për këtë armik që ne kemi, armikun e shpirtrave tonë. Por gjithashtu bota në cilën ne ndodhemi, gjithashtu na sulmon, duke na thënë, ku është Zoti juaj? A është Zoti pafuqishëm të ndalojë çfarë është duke ndodhur? A ekziston Zoti juaj? Si mund të jetë Zoti i mirë kur janë duke ndodhur gjëra të tilla? Javën e kaluar, ditën e shtunë, një gazetë ditore shqiptare që kishte përkthyer në fakt një shkrim nga një gazetë e njohur amerikane, Wall Street, me titull "Nuk ka as heronj dhe as të këqij në historinë e Pashkës", dhe në rreshtin e parë të saj shkruante: "Të krishterët ndihen më të braktisur se kurrë në këtë të shtunë të shenjtë." Një shkrim tjetër, në fakt, po në këtë gazetë, nga koha kur filloi virusi, kjo gazetë citonte në fakt një filozof i cili thoshte: Zoti është ose i pafuqishëm, ose Zoti nuk është i mirë, ose Zoti nuk ekziston fare. Pra çështja që ne po flasim në këtë ditë është, a jemi ne të turbulluar me gjërat që janë duke ndodhur nëpër botë? Bibla në Dhjetën e Vjetër paraqet një profet në fakt të turbulluar, një profet të habitur dhe të çuditur me çfarë po ndodhte faktikisht në kohën e tij. Ai po përpiqej të pajtonte çfarë po shikonte me sytë e tij, çfarë po ndodhte në atë kohë me atë çfarë ai besonte. Këtë të diel, pra sot ne do të nisim një seri të re mesazhesh nga libri i profetit Habakuk me titull Nga Frika në Besim. Habakuku jetoi në kohën të pasigurta dhe ai po i lutej faktikisht Perëndisë për shpëtim, dhe situata në cilën ndodhej Izraeli në atë kohë ishte e tillë që situata duke jashtë kontrollit dhe ai nuk po merrte përgjigje. Dhe ai filloi të pyeste: ku është Perëndia? Edhe Perëndia faktikisht ju përgjigj Habakukut dhe Perëndia i thotë: ti nuk do ta besosh çfarë unë po përgatitem të bëj. Përgjigjet e Perëndisë që Perëndia i jep Habakukut dhe që ndihmojnë Habakukun janë të njëjtat përgjigje që shpresoj që do të na ndihmojnë edhe neve në këtë kohë të pasigurta. Sot do të ndalemi te Habakuku kapitulli 1, vargjet 1 deri në 11, dhe ne do të shikojmë çuditshmëria e rrugëve të Perëndisë.
Dhe më lejoni të ndaj një përmbledhje të përgjithshme të Habakukut para se ne të shikojmë mesazhin e këtyre vargjes. Pari, më lejoni të ju paraqes fondin e Habakukut kur ndodhin këto gjëra. Libri e merr emrin faktikisht sipas emrit profetit Habakuk dhe është një ndër profetët e vegjël dhe ai duket se është bashkohës me Jeremian, Ezekielin, Danielin dhe Sofonian. Habakuku duket se është shkruar nga fundi i shekullit të 7 para Krishtit. Pastaj më lejoni të bëj një përmbledhje historike dhe teologjike të këtij libri. Në vargjet e para të hapjes zbulojmë një situatë historike të ngjashme me kohën e Amosit dhe të Mikeas. Duket që drejtësia ishte zhdukur nga toka e premtuar, dhuna, ligësia dhe padrejtësia ishin përhapur dhe duket sikur gjërat janë jashtë kontrollit. Në mes të këtyre kohrave të errta, profeti thret për ndërhyrje hyjnore. Edhe pastaj vjen përgjigjja e Zotit. Përgjigjja e Zotit është se ai kishte dërguar kaldeasit për të gjykuar Judën dhe edhe kjo përgjigje në fakt krijon një dilemë teologjike akoma të madhe te Habakuku. Pse Zoti nuk i pastron njerëzit e tij dhe të rivendos drejtësinë? Pra si mundet Zoti të përdorë kaldeasit për të gjykuar një popull më të drejtë se ata? Dhe në këtë dilemë që përsëri Habakuku ka, vjen përsëri përgjigjja e dytë e Zotit, që ai do të gjykojë edhe kaldeasit. Dhe kjo përgjigje në faktikisht nuk e kënaqi plotësisht mëdyshjen e profetit. Në fakt, mëdyshja e tij u bë akoma më e madhe. Në mendjen e Habakukut, çështja që kërkon zgjidhje më të madhe nuk është përgjigjja e drejtë e Perëndisë ndaj së keqes apo mungesa e saj, por si mund të pajtohet kjo me karakterin dhe beslidhjen e Perëndisë me popullin e Perëndisë. Dhe ashtu si Jobi, Habakuku flet me Perëndin, në një farë mënyrë debaton me Perëndin dhe përmes kësaj përvoje ai arrin në një të kuptuar më të thellë kush është Perëndia, pra të karakterit sovran të Perëndisë dhe që ai të ketë një besim më të madh te Perëndia. Në fund fare, Habakuku kupton që Perëndia nuk duhet adhuruar për shkak të bekimeve të përkohshme që ai na jep, por për shkak se kush është Perëndia. Që do shikojmë në fund të Habakukut kapitulli 3 vargjet 17 deri në 19. Pastaj vjen tema kryesore e Habakukut. Pyetjet e Habakukut në këtë libër profetik përfaqësojnë disa nga pyetjet në fakt më të thella dhe më të rëndësishme të jetës dhe përgjigjet që gjejmë në këtë libër janë ngur themeli vendimtar mbi të cilët ndërtohet kuptimi i dur për karakterin e Zotit dhe rrugët e tij sovrane. Thelbi kryesor i mesazhit të Habakuku qëndron në thirrjen për t'i besuar Zotit edhe në këtë situatë, në çdo situatë, i drejti do të rrojë me anë të besimit, siç e gjejmë tek Habakuku 2:4. Dhe në fund fare, më lejon të jap një përmbledhje të përgjithshme të këtij libri dhe gjejmë në vargu 1 prezantimin e Habakukut, pastaj gjejmë dilemën e tij, pastaj gjejmë ankesën e tij të parë, përgjigjen e parë të Perëndisë, ankesën e dytë të Habakukut, përgjigjen e dytë të Perëndisë, pastaj kemi lutjen e profetit në kapitullin 3, kërkesë për mëshirën e Perëndisë, falënderim për fuqinë e Perëndisë dhe premtimin për mjaftueshmërinë e Perëndisë. Dhe tani vim tek mesazhi që ne gjejmë tek Habakuku kapitulli 1, vargjet 1 deri 11. Pra sot ne do të ndalemi te Habakuku kapitulli 1, vargjet 1 deri 11 dhe mesazhi që ne gjejmë në këto vargje është le të ecim me besim te Perëndia në çdo kohë dhe t'i bindemi fjalës së tij, sepse Perëndia është duke bashkëvepruar gjithçka për të mirën tonë dhe lavdinë e tij, pavarësisht se nuk e kuptojmë se çfarë ai është duke bërë. Si thamë më sipër, sot do të ndalemi te Habakuku kapitulli 1, vargjet 1 deri 11 dhe le të lexojmë në fillim këtë pasazh. Profecia që pati në vegim profeti Habakuk. Deri kur o Zot do të bërtas dhe ti nuk do të më dëgjosh. Unë këlthas, dhun, por ti nuk më jep shpëtim. Përse më bën të shikoj pallësinë dhe më bën të shoh çoroditjen? Përpara me qëndron grabitja dhe dhuna.
ka grindje dhe përçarja po shtohet. Prandaj ligji nuk ka forcë dhe drejtësia nuk ja del të fitoj, sepse i pabesi mashtron të drejtin dhe drejtësia shtrembërohet. Shikoni midis kombëve dhe këqyrni, do të mbeteni të habitur dhe të shastisur, sepse unë do të kryej në ditët tuaja një vepër që ju nuk do ta besonit, edhe sikur t'ju a tregonin. Sepse ja, unë do të nxis kaldeasit, komb mizor dhe i furishëm, që përshkon dheu në gjërsinë e tij, për të shtënë në dorë banesa, jo të vetat. Është i tmerrshëm, i llatharshëm, gjykimi i tij dhe dinjiteti i tij dalin nga ai vet. Kuajt e tij janë më të shpejtë se leopardët, më të egër se ujqërit e mbrëmjes. Kalorësit e tyre përhapen kudo, kalorësit e tyre vinë nga larg, fluturojnë si shqiponja që sulet mbi gjahun për ta glavruar. Vinë të gjithë për të bërë dhunë, fytyrat e tyre shtyen përpara dhe grumbullojnë robër si rëra. Ai tallet me mbretërit, dhe bricat janë për të objekt talljeje, përqesh çfarëdo fortese, sepse mbledh pak dhe e pushton. Pastaj përparon shpejt si era, kalon tutje dhe bën veten fajtor, duke i atribuar këtë forcë të tij, Perëndisë së vet. Kjo është fjala e Perëndisë për ne sot. Lejoni të ndaj me ju që në këtë pasazh ne gjejmë dy të vërteta kryesore rreth rrugëve të Perëndisë dhe 4 parime të përgjithshme për të kuptuar se çfarë ndodh në histori. Edhe për të nxjerrë këto pika kryesore, unë në fakt jam mbështetur, më ka ndihmuar goxha libri i Martin Lloyd Jones mbi Habakukun. Por le të ndalemi, pra le të shikojmë dy, si thash, dy të vërteta kryesore rreth Perëndisë, rrugëve të tij, dhe njëkohësisht pra do të shikojmë 4 parime të përgjithshme që na ndihmojnë për të kuptuar historinë. Le të ndalemi si fillim. Rrugët e Perëndisë shpesh janë të mistershme. Dhe gjëja e parë që ne shikojmë në vargjet 1 deri në 4 është mosveprimi i tij, pra mosveprimi i parë. Dhe gjëja e parë që ne kuptojmë është që gjëja e parë që ne zbulojmë është që kur studiojmë veprimet e Perëndisë, çfarë ne shikojmë që ai mund të duket në mënyrë të çuditshme i heshtur dhe mosveprues në rrethana provokuese. Pra e kuptojmë? Pra duket sikur në situata të caktuara Perëndia sikur nuk vepron. Dhe kjo është çfarë ne mësojmë pikërisht tek vargjet 2 deri në 4, ku Habakuku e shpreh këtë. Le të lexojmë edhe një herë vargjet 2 deri në 4. Deri kur o Zot do të përtasësh dhe ti nuk do të më dëgjosh, unë këllthas dhunë, por ti nuk jep shpëtim. Përse më bën të shikoj paullsinë dhe më bën të shoh çoroditjen? Përpara meje qëndron grabitja dhe dhuna, ka grindje dhe përçarje po shtohet. Prandaj ligji nuk ka forcë, drejtësia nuk ja del të fitoj, sepse i pabesi e mashtron të drejtin dhe drejtësia shtrembërohet. Jemi pikërisht tek e vërteta e parë kryesore që ne po mësojmë në lidhje me rrugët e Perëndisë, pra që rrugët e Perëndisë janë të mistershme dhe së pari shikojmë mosveprimin e tij. Dhe Habakuku thret Perëndinë dhe duket sikur Perëndia nuk dëgjon, nuk pyet, nuk do t'ja di se çfarë është duke ndodhur, sikur Perëndia nuk bën asgjë në atë çfarë është duke ndodhur. Edhe ne mund të themi në këtë kohë, pse lejon Perëndia gjëra të caktuara që të ndodhin? Pse Kisha është në këtë gjendje? Pse Zoti ka lejuar modernizmin të minojë besimin dhe madje të mohojë të vërtetat themelore të besimit? Pse ka lejuar daljen e komunizmit? Pse Perëndia nuk i godet këta njerëz që mohojnë besimin edhe blasfemojnë emrin e tij? Pra pse Zoti lejon aq shumë gjëra të bëhen madje edhe në emrin e tij? Dikush tjetër mund thotë gjëra që mund të jenë duke ndodhur në jetën e tij, dhe ai mund thotë kështu: unë jam lutur për njerëzit e mi të dashur që të shpëtohen për një kohë gjatë dhe Perëndia nuk duket se po përgjigjet. A nuk është vullneti i Perëndisë që ky njeri të shpëtohet dhe unë jam lutur për një kohë gjatë dhe asgjë nuk po ndodh? Pse? Pse Perëndia duket sikur është i heshtur? Pse nuk përgjigjet lutjeve tona?
Si është mundur që Perëndia i shenjtë ta lërë Kishën në këtë gjendje? Pse nuk sjell Perëndia rizgjimin e Kishës? Pra pyetje nga më të ndryshme që ne mund të bëjmë në situata të ndryshme. Pra duket sikur Perëndia nuk vepron. Pra s'pari shikojmë që rrugët e Perëndis shpesh janë të mistershme në kuptimin që duket sikur Perëndia nuk vepron. Së dyti, shikojmë providencat e tij të papritura. Edhe shpresoj që jeni te libri i Habakukut dhe tek vargu 6 shikojmë së dyti, ne zbulojmë që nganjëherë Perëndia i jep përgjigje të papritura ndaj lutjeve tona ose gjëra që ne nuk i presim. Habakuku mendon se e di se si duhet veprojë Perëndia. Ne mund të jemi duke menduar sikur e dim se në fakt se si duhet të veprojë Perëndia. Apo si vepron Perëndia. Përgjigja e Perëndis ndaj Habakukut në fakt e shastisi Habakukun. Perëndia mund të themi fare mirë, mund të themi e la pa fjalë Habakukun. Perëndia për një kohë të gjatë nuk duket se po i kthente përgjigje Habakukut, por përgjigja e Perëndis tani është akoma më shumë misterioze, sepse përgjigjet që jep Perëndia Habakukut duket që është diçka shumë e vështirë për atë për ta kuptuar. Habakuku duket se e ka të qartë se çfarë duhet bëj Perëndia, pra i mendon se e njeh Perëndin, por Perëndia bën të kundërtën e asaj çfarë ai po priste. Në mendjen e tij Perëndia duhet të disiplinonte Izraelin dhe duhet sillte ecim, por Perëndia bën të kundërtën. Dhe ne lexojmë në vargun 6 përgjigjen e Perëndis. Sepse ja, unë do të nxis kaldeasit, komb mizor dhe i fuqishëm, që përshkon dheun në gjersinë e tij për të shtënë në dorë banesa jo të vetat. Kjo është gjëja e fundit në fakt që i shkon në mendje Habakukut, që Perëndia do t'i jepte atij këtë përgjigje. Megjithatë, kjo është pikërisht çfarë bëri Perëndia. Pikërisht atë çfarë i tha se do të bënte. Mosveprimi i Perëndis e kishte habitur Habakukun, por tani përgjigja e Perëndis ndaj tij e shastis fare, siç themi ne në shqip. Predikuesi i njohur Martin Lloyd-Jones tregon për një përvojë të ngjashme në jetën e John Newtonit. Të gjithë ne e njohim John Newtonin që ka shkruar atë himnin e veçantë të njohur Hiri mahnitshëm. Edhe Martin Lloyd-Jones tregon për John Newtonin që në një poem tjetër të tij që ai e shpreh, ai tregon se si i lutet Perëndis për një njohje më të madhe të Perëndis. Pra, John Newtoni dëshironte që të kishte një punë më të madhe të Perëndis në jetën e tij. Ai faktikisht në përgjigje të lutjes së tij po priste një vizion të mrekullueshëm nga qielli, që Perëndia do të hapte qiellin dhe do ta bekonte Johnin. Por në vend të kësaj, Newtoni pati një përvojë për të cilën për muaj të tërë u duk sikur Perëndia e kishte lënë në dorë të djallit. Ai u tundua dhe u provua për të kuptuarit të tij. Megjithatë, në fund fare ai kuptoi dhe e pa që mënyra e Perëndis që ishte përgjigjur lutjes së tij ishte krejt ndryshe nga çfarë ai kishte menduar dhe çfarë ai kishte pritur. Perëndia kishte lejuar atë të binte në këtë thellësi tundimi të madh që të mësonte të varrej plotësisht nga Perëndia. Pastaj, kur Newtoni e kishte mësuar, e mësoi këtë mësim, Perëndia nxorri atë jashtë kësaj sprove. Ne të gjithë kemi prirën të mendojmë se e dim se si Perëndia duhet i përgjigjet lutjeve tona. Ne mendojmë që Perëndia mund të veprojë vetëm në një mënyrë të caktuar. Por shkrimet na mësojnë qartë që nganjëherë Perëndia u përgjigjet lutjeve tona duke lejuar gjëra të caktuara që në fakt në fillim fare duket që gjërat përkesohen përpara se të bëhen më mirë. Ai mund të bëjë të kundërtën në fakt asaj që ne presim. Ai mund të na trondis, siç ndodh me rastin e Izraelit, siç ndodh me Habakukun që ai dërgon ushtrinë e kaldeasve. Megjithatë, është një parim kryesor në jetën dhe ecin e besimit që ne duhet të bëhemi gati ta
presim, pra me fjalë tjera që ne duhet të jemi të gatshëm për të pritur të papriturën kur bëhet fjalë për Perëndin. Ne mund të lutemi për shembull për rizgjim të kishës. Unë jam lutur faktikisht për rizgjimin e kishës për një kohë të gjatë, por nuk më duket se kam parë rizgjim vërtet të kishës dhe nuk mund them vërtet që kemi parë një rizgjim të kishës. Megjithatë, rrugët e Perëndisë nuk janë rrugët tona. Mendimet e tij nuk janë mendimet tona. Ne duhet të mbahemi fort tek kjo e vërtet që Perëndia mund të lejojë gjërat në fillim fare të përkeqësohen përpara se ato të rregullohen apo të bëhen më mirë. Ne mund të mendojmë se çfarë është duke ndodhur në këtë kohë, për shembull, në këtë kohë që ne po kalojmë, sikur gjërat janë jashtë kontrollit, edhe mund të bëjmë fare mirë pyetjen, mund të themi ku është Perëndia? Pse ai nuk ndërhyn? Por mbani mend, si shikojmë nga Habakuku kapitulli 1, që Perëndia është duke vepruar, por jo sipas mënyrës që ne mendojmë. Pra kemi parë që rrugët e Perëndisë shpesh janë të mistershme, sepse Perëndia duket sikur ai nuk vepron. Pastaj rrugët e Perëndisë janë shpesh të mistershme nga mënyra se si ai përgjigjet, pra providencat e tij të papritur ose provania, siç themi ndryshe, provania e tij e papritur. Pastaj, së treti, rrugët e Perëndisë shpesh janë të mistershme nga instrumentet e tij të pazakonta. Dhe përsëri shikojmë këtë në vargun 6, pra një karakteristike tretë çuditëse e rrugës së Perëndisë është që ai nganjëherë përdor instrumente të çuditshme për të korrigjuar Kishën dhe njerëzit e tij. Dhe ne, siç e thamë, pam në vargun 6 se si Perëndia përgjigjet Habakukut në lidhje me popullin e tij. Nga të gjithë popujt, kaldeasit janë ata që Perëndia po ngre si komb për të disiplinuar Izraelin, për të korrigjuar popullin e tij. Dhe kjo duket diçka e paimagjinueshme për Habakukun. Po përsëri ne e shohim këtë qartë në fjalën e Perëndisë. Perëndia, nëse do, ai përdor edhe kaldeasit e pa perëndishëm për të përmbushur qëllimet e tij. Për gjatë historisë, Perëndia ka përdorur instrumente të çuditshme që ka lënë njerëzit e Perëndisë me gojë hapur. Edhe ai përdor instrumente të çuditshme për të pazakonta, për të përmbushur qëllimet e tij. Kjo është e rëndësishme për ne, sepse kjo na ndihmon faktikisht ne për të kuptuar gjërat që kanë ndodhur, gjërat që po ndodhin apo gjërat që mund të ndodhin më vonë në botë. Perëndia përdor edhe një herë instrumente të çuditshme. Komunizmi, për shembull, që ne jemi të familiarizuar gjithë si besimtarë, si komb, aq i lig saç është në vetveten e tij, Perëndia ka përdorur për të përmbushur qëllimet e tij në botë dhe në vendin tonë. Rëndësia e kësaj qëndron që nëse ne nuk shikojmë faktikisht një gjë që është duke ndodhur, pra ne mund të jemi duke lutur për diçka, por mund të lutemi në mënyrën e gabuar. Mund të lutemi me lutje që nuk janë të drejtuar si duhet, nëse ne nuk kuptojmë se çfarë është duke ndodhur, çfarë është duke bërë Perëndia. Pra ne duhet të kuptojmë gjendjen e Kishës. Ne duhet të kuptojmë ku është ajo, çfarë duhet ndryshojë tek ajo. Pra ne duhet të kuptojmë që për shembull forcat më antagoniste që mund të duken kundra Kishës, mund të jenë pikërisht ato forca që Perëndia është duke përdorur për qëllimet e tij, për të mirën e Kishës. Habakuku na mëson shumë qartë që Perëndia përdor edhe një herë instrumente të çuditshme, që me të vërtetë nganjëherë janë instrumentet e fundit që ne mund na shkojnë nëpër mend që Perëndia mund të përdor për të arritur qëllimet e tij. Perëndia është sovran dhe Perëndia bashkëvepron të gjitha gjërat për të mirën tonë dhe për lavdinë e tij. Madje edhe gjërat që po ndodhin tani, gjërat që ne po kalojmë, është gjëra që ai po përdor për të mirën tonë dhe për lavdinë e tij. Pra kemi parë të vërtetën e parë në lidhje me rrugët e Perëndisë. Pra rrugët e Perëndisë janë shpesh të mistershme. Dhe e kemi parë që Perëndia duket sikur nuk është aktiv, Perëndia duket sikur
në mënyrën si ai përgjigjet është krejt ndryshe nga çfarë ne presim dhe së treti instrumentet e tij të pazakonta. Tani le të shikojmë të vërtetën e dytë në lidhje me rrugët e Perëndisë. Rrugët e Perëndisë shpesh keq kuptohen. Dhe spari nga kush keq kuptohen? Spari rrugët e Perëndisë keq kuptohen nga njerëz fetar të pakujdesshëm, siç e shikojmë në vargun 5. Dhe unë shpresoj që keni hapur Biblën tashme te libri i Habakukut, edhe jemi duke ndjekur pra mesazhin nga libri i Habakukut dhe juftoj pra që të shikojmë vargun 5. Edhe ajo çfarë ne kuptojmë në përgjithësi është që rrugët e Perëndisë shpesh janë të çuditshme, janë të ndërlikuara dhe befasimi se çfarë ai mund të bëjë, pra çfarë mund të bëjë Perëndia, nuk ka kufi, pra mund të befasoj çdo lloj njeriu. Por së pari, befasimi më të madh në rrugët e Perëndisë vjen tek njerëzit fetar që janë të pakujdesshëm. Te Habakuku 1:5, ju ftoj ta hapni te Habakuku 1:5 dhe aty shikojmë në vargun 5 që Perëndia thotë kështu: "Shikoni midis kombëve dhe këqyrni. Do të mbeteni, thotë, të habitur dhe të shastisur, sepse unë do të kryej në ditët tuaja një vepër që ju nuk do të besonit edhe sikur t'ju a tregonin." Çfarë do të bënte Perëndia? Perëndia do të ngrejë kombin e kaldeasve, një komb pagan, për të dënuar popullin e tij që ka rebeluar ndaj Zotit. Perëndia thotë që njerëzit fetar të pakujdesshëm të asaj kohe, njerëz që janë të ngadalshëm për të besuar çfarë është duke bërë Perëndia, që janë të gatshëm të besojnë vetëm çfarë ata mendojnë, ata kanë vështirë të besojnë çfarë çfarë do thotë profeti Habakuk atyre. Por ata edhe një herë nuk besojnë fjalën e Perëndisë, pra çfarë Perëndia po përgatitet të bëjë. Dhe qëndrimi i tyre, pra qëndrimi i njerëzve fetar të ngadaltë për të besuar çfarë bën Perëndia, qëndrimi i tyre është pak a shumë kështu. Ja ku është ky profet që po na thotë që Perëndia do të përdorë kaldeasit. Sikur Perëndia mund të bëjë gjëra të tilla. Nuk ka rrezik me të vërtetë. Mos e dëgjoni atë profet. Këta profet gjithmonë alarmojnë njerëzit kot dhe na kërcënojnë me gjykime. Gjithë kjo ide që Perëndia mund të ngrejë kaldeasit për disiplinuar Izraelin është diçka e pamundur. Perëndia nuk mund ta bëjë një gjë të tillë. Problemi me Izraelin në atë kohë ishte se asnjëherë ata nuk e kishin besuar faktikisht profetëve të Perëndisë. Megjithatë, Perëndia veproi pikërisht siç kishte thënë përmes profetit Habakuk. Një qëndrim të tillë të Izraelit ne shikojmë për gjatë gjithë historisë së dhjatës së vjetër. Ne shikojmë qëndrim të tillë gjatë kohës së përmbytjes në kohën e Noeut. Perëndia e paralajmëroi botën e lashtë në kohën e Noeut me këto fjalë: "Fryma im nuk do të hajë gjithnjë me njeriu." Zanafilla 6:3. Por njerëzit u tallën dhe thanë që një gjë e tillë është e pamundur që të ndodhë. Nuk mund ndodhë. Edhe megjithatë, kjo është çfarë ndodhi. E njëjta gjë që shikojmë paralajmërimin e Perëndisë për Sodomën dhe Gomorën. Dhe ata përsëri nuk besuan, por përsëri ndodhi çfarë kishte thënë Perëndia. Njerëzit që nuk e çajnë kokën, njerëzit që nuk e dëgjojnë fjalën e Zotit, por vetëm dëgjojnë zërin e tyre ose veten e tyre, sikur ata e dinë se si vepron dhe si duhet veprojë Perëndia, ata faktikisht refuzojnë të dëgjojnë fjalën e Perëndisë dhe në fund fare përfundojnë dhe që shkatrohen. Ata thanë Perëndia do të ndërhyjë para se kjo gjë të ndodhte. Pra po flasim për jemi kthyer te libri Habakukut. Perëndia do të ndërhyjë, Perëndia do të shpëtojë. Por ata vazhduan në rrugët e tyre të apatisë me shpresë se Perëndia nuk do të lejonte një gjë të tillë. Por ata përfunduan në shkatrim. Në kohën e Habakukut njerëzit siç thash pra kishin këtë qëndrim. Por Perëndia ngriti kaldeasit dhe Izraeli u sulmua dhe u pushtua nga kaldeasit. Kombi i Izraelit u pushtua dhe përfundoi, siç e dimë, në robëri. Një parim të tillë faktikisht e gjejmë edhe te dhjata e Ret, te Veprat e Apostujve kapitulli 13, 16 deri në 41, apostulli Paul në fakt citon Habakukun kapitulli 1:5 dhe apostulli Paul e zbaton të njëjtin mesazh
pra që ka Habakuku 1:5 për bashkëkohësit e tij. Dhe ai faktikisht po ju thot atyre që po predikon ungjillin pak a shumë kështu. Jo, ju nuk do të besoni më shumë se çfarë nuk besuan etrit tuaj. Po për shkak se Izraeli nuk e ka pranuar Mesinë e tij, madje ka kryezuar atë dhe tani ju refuzoni të besoni ungjillin e tij, dhe ju e keni jo vetëm e keni refuzuar, por e keni kryezuar dhe refuzoni ungjillin e tij, Perëndia në fund fare do të veprojë me gjykim. Ai do të ngrejë romakët, të plaçkisë dhe do të shkatërrojë tempullin tuaj dhe ju vetë do të shpërndaheni midis kombeve. Unë e di që ju nuk do të besoni, sepse pikërisht këtë gjë profetizoi Habakuku për juve. Dhe ju do të vazhdoni ta injoroni fjalën e Perëndisë, mesazhin e tij. Pra, apostulli Paul kishte të njëjtat fjalë për izraelitët në kohën e tij që kishin kryezuar Mesinë dhe që vazhdonin të refuzonin të dëgjonin mesazhin e tij. Edhe çfarë ndodhi? Romakët erdhën në vitin 70, ushtria romake e rrethoi Jeruzalemin, e shkatërroi atë dhe judejt u shpërndan nëpër të gjithë botën. Si rrjedhim, njerëzit fetar edhe një herë të pakujdesshëm që besojnë vetëm veten e tyre, që mendojnë se e dinë se çfarë mund të bëjë dhe çfarë nuk mund të bëjë Perëndia, ata refuzojnë të dëgjojnë fjalën e Perëndisë, refuzojnë të dëgjojnë mesazhin e saj. Ata thonë, Perëndia nuk mund të bëjë gjëra të tilla. Ata flasin si zëvendës të Perëndisë, por fjala e Perëndisë na tregon që Perëndia vepron në atë mënyrë. Perëndia edhe një herë përdor instrumente të çuditshme dhe njerëzit e shkujdesur fetar nuk janë të gatshëm të besojnë këtë gjë. Perëndia lejon komunizmin në vende të caktuara për të dhënë një mësim njerëzve. Perëndia gjithashtu në këtë kohë po lejon këtë virus për të tërhequr vëmendjen njerëzve dhe për t'i kthyer njerëzit tek Perëndia. Por megjithatë, njerëzit fetar të shkujdesur të kësaj kohe, pra në këto ditë që ne po jetojmë, thonë pak a shumë të njëjtën gjë. Perëndia është dashuri, Perëndia nuk lejon gjëra të tilla, ai nuk vepron në këtë mënyrë, virusi është një vepër e djallit dhe Zoti do ta na çlirojë. Zoti është sovran dhe e dim që Zoti lejon gjërat sipas qëllimeve dhe planeve të tij sovrane të përjetshme. Prandaj ne nuk duhet të jemi si thuaç të vetkënaqur në veten tonë dhe të ngandalt për të besuar dhe që të themi që është e paimagjinueshme që Perëndia të bëjë një gjë të tillë, të përdorë instrumente të tillë. Pra ne nuk duhet të biem në gjumë siç u ran izraelitët në kohën e Habakukut dhe të mos dallojmë pra dorën e Perëndisë. Pra edhe një herë, po shohim të vërtetën e dytë të rëndësishme në lidhje me rrugët e Perëndisë, që rrugët e Perëndisë shpesh keq kuptohen. Spari tham nga njerëzit fetar të pakujdesshëm, Habakuku 1:5, dhe së dyti gjithashtu rrugët e Perëndisë keq kuptohen nga bota dhe e gjejmë këtë në vargun 1:11, pra Habakuku 1:11, ku Perëndia fol ose flet për kaldeasit dhe thot kështu: pastaj përparon shpejt si era, kalon tutje dhe e bën veten fajtor duke atribuar këtë forcë të tij Perëndisë së vet. Pra rrugët e Perëndisë janë së dyti befasuese për botën. Kaldeasit dështuan plotësisht të kuptonin që ata po përdoreshin nga Perëndia dhe kur kaldeasit faktikisht pushtuan një sër kombësh, pushtuan edhe Izraelin, ata po ja dedikonin faktikisht suksesin e tyre Perëndisë së tyre. Ata mendonin që e kishin arritur këtë për shkak të fuqisë së tyre, për shkak të urtësisë së tyre. Dhe ata po mburrshin. Por Perëndia do t'ju tregonte atyre në fund fare, shumë shpejt, një të vërtetë të hidhur, që ashtu siç Perëndia i kishte ngritur ata si komb për të përmbushur atë qëllim që ai kishte, po Perëndia do t'i hidhte poshtë. Bota madje më shumë se sa populli i Perëndisë dështon të kuptojë rrugët e Perëndisë. Fuqitë arrogante të kohës që ne jetojmë mburren për shembull për fuqinë e tyre, por ne dimë që në të gjitha fuqitë që ekzistojnë në botë, ekzistojnë sepse i lejon Perëndia për qëllimet e tij sovrane. Bota moderne mburret për shembull për shpikjet e mëdha shkencore dhe me fuqitë e saj, dhe nga ana tjetër ata
duket sikur po kërcënojnë Kishën, sikur përbëjnë një problem për Kishën, por harrojnë dhe të kuptojnë që ato janë instrument në dorën të Perëndisë. Armiqtë e krishtërimit mburren në këtë kohë se Kisha po dobësohet, duket sikur bota po korr fitore, dhe megjithatë ata thjesht nuk e kuptojnë që janë instrumente në dorën e Perëndisë. Ata ja tregojnë suksesin e tyre si kaldeasit Perëndisë së tyre, ose ja atribojnë urtësisë së tyre, atribojnë së njohurisë së tyre. Fuqi të mëdha në këtë kohë dalin dhe ngrihen për një farë kohë, por shumë shpejt ata gjejnë vetveten duke rënë. Ata asnjëherë pra fuqit që ngrihen dhe ulen asnjëherë nuk e kuptojnë që thjesht janë instrument në dorën e Perëndisë. Për të mirën e Kishës, për të mirën e popullit të tij, pra për qëllimet e Perëndisë dhe për lavdinë e Perëndisë. Dhe siç e dimë neve të Romakëve 8:28, Perëndia bashkëvepron për mirë të gjitha gjërat, për gjithë ata që e duan Perëndinë dhe për gjithë ata që janë thirrur sipas qëllimit të tij. Pra, ne nuk kemi pse të kemi frikë nga ky virus, sepse Perëndia ynë është sovran dhe ai po i përdor të gjitha gjërat që janë duke ndodhur për të mirën e Kishës dhe për lavdinë e tij, pavarësisht se ne nuk kuptojmë gjithçka që është duke ndodhur për momentin. Besimi ynë është e Zotit dhe besimi ynë është Zoti. Dhe së fundi, në lidhje me rrugët e Perëndisë që është keq kuptohen nga njerëzit fetar të pakujdesshëm, keq kuptohen nga bota, por ne shikojmë gjithashtu që rrugët e Perëndisë keq kuptohen edhe nga vetë profeti Habakuk. Edhe gjejmë pikërisht tek vargjet 2 deri në 3. Ne shikojmë reagimin e profetit Habakuk që megjithatë ai është krejt ndryshe nga bota dhe nga njerëzit fetar. Reagimi i Habakukut në fakt është që do të di më shumë, pra nuk është reagim mosbesimi, ai do të di se çfarë është duke bërë Perëndia dhe ai thret kështu: "Deri kur o Zot do të bërtas dhe ti nuk do të më dëgjosh. Unë këllthas dhun, por ti nuk jep shpëtim. Përse më bën të shikoj paullsinë dhe më bën të shoh çoroditjen? Përpara meje qëndron grabitja dhe dhuna, ka grindje dhe përçarja po shtohet." Pra vini re që Habakuku nuk e kupton se çfarë është duke ndodhur. Pra vjen re që Perëndia nuk po vepron dhe thot ku je Perëndi. Pra kemi parë që rrugët e Perëndisë shpesh keq kuptohen nga njerëzit fetar të pakujdesshëm, nga bota, por edhe nga vetë profeti. Dhe për ta mbyllur ne do të shikojmë në përfundim, do të shikojmë si rrëdhim i këtyre vargjeve, do të shikojmë 4 parime të përgjithshme për të kuptuar çfarë ndodh në histori. Parimi i parë që do të shikojmë është që historia është nën kontrollin hyjnor. Te Habakuku 1:6 Zoti thot: "Sepse ja unë do të nxis kaldeasit komb mizor dhe i furishëm." Për kthimin në fakt më mirë në shqip do të ishte: "Sepse ja unë po ngre kaldeasit komb mizor dhe të furishëm." Pra Perëndia po ngre një komb që do ta përdor si instrument në duart e tij për të përmbushur qëllimin e tij. Pra jo vetëm për Izraelin, por edhe për gjithë armiqtë e tij. Pra Perëndia ka në kontroll jo vetëm Izraelin, por edhe armiqtë e Izraelit. Çdo komb në botë është në dorën e Perëndisë, sepse nuk ka fuqi në këtë botë që në fund fare nuk kontrollohet nga Perëndia. Gjërat nuk janë faktikisht ashtu siç janë në pamje të parë, siç ne mund të mendojmë që janë. Për shembull, në rastin e kaldeasve, edhe një herë, u duk sikur ishte mbretësia e tyre, e aftësisë së tyre ushtarake, që ata po arriteshin të ngjiteshin dhe të bënin një gjë të tillë. Por ata nuk e dinin që ishte Perëndia që i kishte ngritur ata. Perëndia është edhe njëherë Zoti i historisë. Ai është ulur në qiell dhe siç thuhet te Isaia 40:15, ja kombet janë si një pikë uji në një kovë uji, konsiderohen si pluri i një peshorjeje. Pra Perëndia shpall që ai është mbi të gjitha. Perëndia e ka filluar procesin e historisë, ai po kontrollon dhe Perëndia është ai që do të sjellë gjithë gjërat në fund. Ne nuk duhet të harrojmë këtë. Pra parimi i parë që ne mësojmë si rrëdhim i Habakuku 1:11 është që historia është nën kontrollin hyjnor.
Së dyti, historia ecën sipas një plani hyjnor. Gjërat edhe njëherë nuk ndodhin ashtu kot. Ngjarjet që ndodhin janë duke ndodhur, do të ndodhin, nuk janë aksidentale, sepse ka një plan të caktuar të historisë dhe çdo gjë është paracaktuar që nga fillimi nga Perëndia. Perëndia që sheh fundin nga fillimi ka një qëllim në gjithçka dhe është ai që i njeh kohrat dhe stinët. Perëndia e di se kur ta bekoj kombin e Izraelit dhe di kur nuk ta bekoj kombin e Izraelit. Pra çdo gjë është nën kontrollin e tij. Te Galatasve 4:4 apostulli Paul kur duke referuar ardhjes së birit të Perëndisë në botë, thot: "Por kur erdhi plotësimi i kohës, Perëndia dërgoi birin e tij." Pra vini re që biri i Perëndisë erdhi në kohën që e kishte caktuar Perëndia. Perëndia lejoi në fillim fare të vinin filozofët e mëdhenj, pastaj dolën romakët, që ne i njohim për qeverisin e tyre të madhe, ndërtuan rrugë, përhapën sistemin e tyre ligjor të mrekullueshëm në mbar botën. Pastaj pikërisht në këtë kohë Perëndia dërgoi birin e tij në botë, siç e kishte planifikuar, pra siç Perëndia planifikon gjithçka. Pra edhe një, ka një qëllim të caktuar për të gjitha gjërat që ndodhin në histori dhe çfarë po ndodh tani në botë nuk është aksidentale. Le të mbajmë mend që në qendër të planit të Perëndisë është Kisha dhe gjithçka që Perëndia lejon ka si synim të tërheqë vëmendjen e Kishës të popullit të tij. Ashtu si në dhjatën e vjetër që Perëndia faktikisht po shfaqte lavdinë e tij përmes kombit të Izraelit, në këtë kohë Perëndia shfaq punën e tij dhe lavdinë e tij përmes popullit të tij, përmes Kishës. Gjërat që lejon Perëndia në botë janë të lidhura me punën e tij në mbretërinë e tij, për mbretërinë e tij, pra për Kishën e tij dhe gjithë qëllimet e tij kanë të bëjnë me Kishën. Kisha është në qendër të planit të tij. Pra, parimi i rëndësishëm që ne shikojmë është që historia është në kontrollin hyjnor, së dyti historia ecën sipas një plani hyjnor, së treti historia ecën sipas kalendarit hyjnor. Shkurtimisht, Perëndia nuk ndalon ta pyes neve çfarë mendoni ose si mendon ta bëjmë këtë gjë apo mos ta bëjmë këtë gjë, sepse çdo gjë që ndodh në botë ndodh sipas këshillës së planit të tij, sipas këshillës së vullnetit të tij. Perëndia pra ka kohën e tij. Ai ka mënyrën e tij dhe vepron sipas mënyrës së tij. Dhe së fundi, historia është e lidhur ngushtë me mbretërinë hyjnore. Gjithçka që ndodh pra në botë, çelësi për të kuptuar është që çfarëdo që ndodh është e lidhur me mbretërinë e Perëndisë. Çfarë plani ka Perëndia për këtë botë? Plani që Perëndia ka këtë botë është e lidhur me Kishën. Pra gjithçka që lejon Perëndia në këtë botë është e lidhur me qëllimin e Perëndisë në lidhje me Kishën. Qëllimi i tij është shpëtimi i zgjedhurve të tij për lavdinë e tij. Te dyta e Pjetrit kapitulli 3 vargu 9 thuhet kështu: Zoti nuk vonon plotësimin e premtimit të tij, siç disa besojnë që ai bën, por është i durueshëm ndaj nesh, sepse nuk do që ndokush të humbas, por që të gjithë të vinë në pendim. Ashtu si në dhjatën e vjetër historia e kombeve të tjera ishte e lidhur me kombin e Izraelit, po ashtu dhe në ditët e sot çfarë ndodh në përbot ka lidhje me planin e Perëndisë për Kishën, për popullin e Perëndisë. Çfarë ka rëndësi në botë është mbretëria e Perëndisë. Perëndia nga fillimi, nga rënja e njerëzit në mëkat, ai po punon për ngritjen e mbretërisë së tij dhe ai po shpëton të gjithë njerëzit që ai ka zgjedhur të sjell tek vetja e tij. Kjo është mbretëria e tij dhe ky është qëllimi i tij në gjitha gjërat që ai lejon në botë, pra për shpëtimin e njerëzve, për ngritjen e mbretërisë së tij. Mbretëria e Perëndisë është në proces formimi, por po vjen fundi kur ajo do të arrijë në fazën përfundimtare. Rëndësia e ngjarjeve të tjera, pra çdo gjë që ndodh në botë, pra është e lidhur me ardhjen e mbretërisë së Perëndisë në botë. Problemet dhe ngjarjet e kësaj kohe duhen parë në ndritën e mbretërisë së Perëndisë. Çfarë Perëndia lejon për Kishën dhe në botë ka të bëjë me qëllimet e tij për Kishën dhe mbretërinë e tij. Prandaj le të mos habitemi nga gjërat që po ndodhin, nga gjërat që do të ndodhin, pra ne duhet pyesim. Çfarë rëndësie ka kjo ngjarje me mbretërinë e Perëndisë? Çfarë qëllimi të mirë ka Perëndia përmes këtyre ngjarjeve që po ndodhin? Ose
nëse gjërat të çuditshme po na ndodhin neve vetë personalisht, le të mos ankohemi, por le të pyesim, çfarë po na mëson neve Perëndia? Çfarë duhet të ndreq unë në jetën time? Çfarë duhet të ndreq unë brenda vetes time? Ku kam vepruar gabim dhe pse Perëndia po i lejon këto gjëra në jetën time? Gjërat që po ndodhin, pra gjitha gjërat që po ndodhin kanë një kuptim, kanë një qëllim dhe është Perëndia që lejon gjithçka për qëllimet e tij të mira sovrane. Ne nuk duhet të hutohemi dhe ne nuk duhet të dyshojmë tek dashuria e Perëndis, as te drejtësia e tij. Nëse Perëndia do të tregohej faktikisht i padashur ndaj nesh dhe do të jepte menjëherë përgjigje lutjeve tona, sipas mënyrës tonë, në fakt kjo do të ishte dëmshme për ne dhe ne do të ishim krishterë shumë të varfër. Fatmirësisht Perëndia nganjëherë vonon përgjigjen e tij në mënyrë që të nxjerrë në pa egoizmin ton, në mënyrë që të vërë në dukje gjërat të tjera që ka në jetën tonë që ne të rritemi, pra që ne të ndryshojmë. Pra Perëndia është i prekupuar për ne, është i prekupuar për jetën tonë dhe ai synon që të na përgatisë neve, ta bëjë neve gati për një vend më të madh, vend më të plotë në mbretërinë e tij. Prandaj çdo gjë që ndodh dhe gjërat që po ndodhin, ne nuk duhet i gjykojmë sipas qëllimeve tona, por sipas qëllimit të tij të madh, të përjetshëm dhe të lavdishëm të Perëndisë. Pra kemi parë dy të vërteta të rëndësishme në lidhje me çuditshmërinë e rrugëve të Perëndisë dhe kemi parë 4 parime të përgjithshme për të kuptuar se çfarë po ndodh. Edhe një fjalë të fundit që dua të them në lidhje me kohën që ne po jetojmë, sigurisht që ne dëshirojmë dhe lutemi që asnjë njeri të mos vdes dhe sigurisht që të gjithë ne duam që të kthehemi në normalitet sa më shpejt, por në njëjtën kohë ne duhet të mbetemi të qartë se cila është gjëja më e rëndësishme në këtë kohë dhe në çdo kohë. Pra ne dëshirojmë që dhe lutemi sigurisht që njerëzit jetojnë sa më gjatë dhe asnjëri të mos u mbas njerëzit e tyre të afërm, njerëzit e tyre të dashur. Por megjithatë, nuk duhet të harrojmë që njerëzit janë një rrezik akoma më të madh se sa ky virus. Një rrezik më i madh për njerëzit janë shpirtrat e tyre, shpirtrat e njerëzve. Njerëzit në një mënyrë apo në një tjetër do të vdesin, herët apo vonë. Por ne nuk duam që ata të vdesin pa Krishtin. Njerëzit pa Krishtin janë në mëkat dhe thridhim janë në zemërimin e Perëndisë. Shqetësimi parësor dhe më i madh i çdo njeriu duhet të jetë që ata janë mëkatar, janë të ndarë nga Perëndia dhe janë në zemërimin e tij. Shqetësimi i tyre më i madh nuk është virusi, por që ata nuk janë në rregull me Perëndinë. Dhe nëse ata vdesin pa u penduar dhe pa besuar në Krishtin, shpirti i tyre do të shkojë në ferr dhe do të jetojnë përgjithmonë të ndarë nga Perëndia. Edhe Zoti ynë Jezusi Krisht na kujton fare mirë, mjaft mirë në lidhje me këtë te Mateu 10:28. Dhe mos keni frikë nga ata që vrasin trupin, por nuk mund të vrasin shpirtin. Keni frikë më tepër nga ai që mund t'u humbas shpirtin dhe trupin në Gehena. Pra vini re, Jezusi po thotë që mos keni frikë nga virusi që mund të vras trupin, por nuk mund të vras shpirtin. Keni frikë më tepër nga ai që mund të bëjë të humbas edhe shpirtin edhe trupin në ferr. Çdo njeri që nuk është penduar nga mëkati dhe çdo njeri që nuk ka besuar në Jezus Krishtin si Zotin dhe Shpëtimtarin e tij, është në rrezik të shkojë në ferr, në dënim të përjetshëm trup dhe shpirt. Prandaj shqetësimi dhe lutja jonë më e madhe në këtë kohë dhe në çdo kohë është shpëtimi i njerëzve, që njerëzit të jenë në rregull me Perëndin, të takohen me Krijuesin e tyre. Njerëzit shqetësohen më shumë faktikisht për trupat e tyre, çfarë do hanë, çfarë do të veshin, çfarë do pinë, por Zoti Jezus te Gjoni 6:27 thotë kështu: Mos punoni për ushqimin që prishet, por për ushqimin që mbetet për jetë të përjetshme, të cilin do t'ua jap biri njeriu, sepse mbi atë ati, domethënë Perëndia vuri vulën e tij. Jezusi është i vetmi që mund të shpëtojë njerëzit. Njerëzit më shumë se çdo gjë tjetër edhe një herë kanë nevojë për Jezusin. Të afërmit tan, familjarët tan dhe të gjithë njerëzit kudo kanë nevojë për Jezusin. Prandaj ne duhet të lutemi dhe të shpallim Jezusin atyre. Uria dhe etja e vërtetë e njerëzve
është për Jezusin. Njerëzit nuk e dinë se çfarë ata kanë nevojë në të vërtetë. Njerëzit mendojnë që atë çfarë kanë nevojë janë gjërat e kësaj bote, kjo botë, janë marrëdhëniet njerëzore që do t'i bëjnë ata të lumtur, por Zoti Jezu Krisht te Gjoni 6:35 thot kështu: Unë jam buka e jetës, kush vjen tek unë nuk do të ketë më kurrë uri dhe kush beson në mua nuk do të ketë më kurrë etje. Pra vini re, njerëzit kanë një uri, njerëzit kanë një etje, thotë Zoti Jezu Krisht. Por ai vetmi që mund ta shuajë këtë etje dhe këtë uri është ai. Pra njerëzit kanë nevojë të pendohen, njerëzit kanë nevojë të kthehen te Perëndia dhe të marrin jetën e përjetshme, jetë e përjetshme që mund t'ua jap dhe uroj vetëm Jezu Krishti. Jezusi është e vetmja bukë e jetës që mund të jap jetë njerëzve që mund të jetojnë me anë të besimit tek ai. Dhe vetëm përmes tij mund të kalojnë nga vdekja në jetë, nga dënimi në shpëtim, pra në bashkësi me përjetshme Perëndin. Prandaj, nëse ju që po ndiqni tani këtë mesazh, nëse ju nuk jeni penduar nga mëkati, nëse ju nuk jeni penduar nga drejtësia juaj, nga vetëdrejtësia juaj që ju e mbani veten për të mirë, dhe ju nuk keni besuar për shpëtimin tuaj te Jezu Krishti, sot është ditë e shpëtimit. Perëndia po ju thret sot juve të pendoheni nga mëkati, nga vetëdrejtësia juaj dhe të vendosni besimin te Jezu Krishti si Zoti dhe shpëtimtari juaj. Le të lutemi së bashku. O Dashur qellor, ne vim në praninë tënde të shenjtë, dhe të falenderojmë për fjalën tënde, falenderojmë o Zot për mesazhin që na dhe përmes profetit tënd Habakuk. Falenderojmë që fjala jote është e qartë dhe falenderoj që fjala jote është e mjaftueshme për çdo kohë. Na ndihmo o Zot që të mbështetemi tek ti edhe në këtë kohë. Lutemi o Zot që ne do të kemi besim tek ti, do të ecim në bindje ndaj fjalës tënde, sepse ti je ai që bashkëvepron të gjitha gjërat për të mirën tonë dhe për lavdinë tënde. Na ndihmo o Zot të fokusohemi tek ti, të gjërat më të rëndësishme. Lutemi Zot na përdorësh për shpëtimin e njerëzve, për nevojat e mëdha që kanë njerëzit për këtë kohë, për një shpëtimtar. Edhe në emër të cilit ne të lutemi. Amen. pagoi krejt, minjo hësia, ka ti një të purpurtla, si bare bëriaj, veç fuqia jote zë, mund të shkri zemrën e ngur, vetëm ti shëron o Zot, le mbrozin e zëmur. Krishti e pagoi krejt, minjo hësia, ka ti një të purpurtla, si bare bëriaj, se asgjë të mirë nuk ka, ndaj te Hirin mbahem fort, do ta zbar robën në gjatë, të qenjit kalvarito. Krishti e pagoi krejt, minjo hësia, ka ti
mirë njohësia, ka ti një të purpurt la, si bore bëriaj. Mesadiun ortodoksët festojnë Pashkët pikërisht këtë të diel. Dhe është interesante, ndërsa po dëgjoja Radio 7-ën, përmendi që në Lushnjë besimtarët e krishterë, ungjillor, do ta festojnë Pashkën këtë të diel. Ndoshta disa prej jush do ta festoni bashkë me familjet tuaja këtë të diel, ndoshta. Shpresoj që e festojmë 2 herë dhe s'ka asnjë gjë të keqe. Ne festojmë ringjalljen e Krishtit çdo të diel. Prandaj edhe sot ne festojmë ringjalljen e tij. Dhe falenderojmë Perëndin për hirin e tij që na ka dhënë me anë të Krishtit. Falenderojmë Perëndin për dashurinë e tij dhe falenderojmë Perëndin për bashkësinë e frymës së shenjtë, e cila banon në ne. Dhe të gjitha këto qofshin me ju sot edhe në vazhdimsi gjatë gjithë kësaj jave për lavdinë e Perëndisë. Amen. Zoti ju bekoft.